A Galiu, Zotë Galiu, për shëndetje. Shëndetje, falem, falem për ftesën. Falem të ju, për kohën ishtë edhe në komisionën, sigurisht që puna po, e deputetit ka... Po, së kishtë dy, dy komisionën ku më bëjt pjesë, komisioni e ekonomisë dhe komisioni e integrimë. Në kanë vënë se flasim shpesh ju nuk lini asë edhe një ditë, për shumë ku ke këto komisionët nuk mungon asë njerë. Shiko, nëse do të marrë është registrin e mungesave nga kuvundi Shqipërisë, do të shikoshi që nga dita e parë, deri sotë, mund të ke munguar një ose dy herë dhe këto e, ku, kam qënë, që ku kam qënë jashtë. E para dhe dyta po të hapë një pamit filmike në mbi 90-95% të seancave plenare, hy kur filon dhe dalë kur mbarojnë seancat. Po, e kam djegur të në faktë se e shumë. Êshtë fatkesi, me që është tem tjetër, por me që e, e hapë, është fatkesi që një piesë e mirë e kolegve, vinë në seancë vetëm kur ush për të folur edhe ikin. Në më dhe nuk është kjo... Se që atë diskutohet aty asgjë. Ska lidi e fa. <laughs> Zodja Galio, ta njësim pak me uh, vizitën e djeshmet presidentit të 22 shtetëve të bashkuarët Amerikës të Zotit Clinton. Ju pam në kratë të Zotit Basha, ishe Zonja Pampuri, kishit ftes besoj, por munguan disa deputet nga partia demokratike zyrtare. Duke të si cikur shkuat të <coughs> ndare dhe aty, ku duhet ishi të bashkë. Shko, aty pati uh, ftes për të gjithë uh, deputetet e partiz demokratike, së pakut të asaj që rëndom të konsiderojt partia demokratike të zyrtare, të cilët vendosën në përgjësin e tyre të mërë pjesë apo të mos mërë një pjesë. Një pikë pjëti kam patur dhe vetë personalisht, për pra aq kohë sa aktiviteti drejtohi, moderoj nga Kryeministri Vëndit. Në këtë kontekst, të kryohet në mënyrë të pa uh, diskutushme një uh, stepje. Por, nga nga tjetër, nëse ti je i fëtot dhe veprimet që bën, i bën për të dhënë mesaje uh, ndaj uh, mesaje ndaj akteve, apo është tjetë një akt politik ndaj asaj që ndodhë, nuk mund të mungojë kurse si kur i fëtuari, thelbi dhe gjithë gjia ishte një personalitet botëror, si kur se është Bill Clinton. Dhe jo vetëm për atët qëfar përfajsonë Clintoni, por për atët qëfar ka bërë për Shqiptarët e sidomos për Kosovën, do të ishte një uh, munges seriositet ndaj vetës. Nuk patur të, të, të mundetit parlamentarë për shumëllë e latë, pra u erdi vtesa dhe shkuat të mlujnë individuale? Shiko, uh, ka patur një lojt diskutimi, mm -hmm. po nuk është ka patur një, një mbledhjen kasi për këtë do shkojmë, apo jo është në gjukim të lirë. Uh, di që ftesi u shbër uh, të gjithë kolegëve që janë të partis uh, demokratike që ju thate për mundin me termin zyrtare. Uh, di që uh, u diskutua mi disë kolegës dhe vendimi ka qenë personal, nuk ka qenë një vendim grupi që tu arshko, do shkojme, por në do shkojme. Unë e Gjukova që një personalitet i cili vjen nderon shqiptarët, nderon shqipërinë, përbashë që si mund të apërthejnë analistë në ndryshëm, përbashë që si mund të interpretojnë politikantë të ndryshëm, unë jam i detyruar moralisht për të qëmë pjesë praqë kohë që farë a i individ përfajson. E di dipëse e bërë këta pytje, se dje u pa dhe në farë ndarje, kush ishte pranë zotit basha, për supozohet, për bërë një fotografi që është grupi basha. Dhe thua ti dhe nuk të Në kohë mundon të zotit bardi, mundonin deputet tjerë, që ka do të thotë se dje ndarja bërë nda se që quet për të zyrtare, duket sikur u pa qartë, pra ndaj n në kratë të ti të djathë ishte ullur zoti uh, flamur Shehu, flamur Hoxha. Ogja. Në kratë uh, të krat, uh, uh, mbra pa ti isha unë ishte dhe zonja tabaku, uh, ishte zonja dhurata qupi, ishte zonja andja Ulliri, ishte Shep, zonja pampuri, pampuri, ishte zonja atshka, ishte zotja eh, libeja, ishin një pjesë e mirë deputetve. Mos nga boj një gjë që hmm. për protokol pjesën e deputetve të në përgjësi gjithë deputetet, i kishin vendosur në një, një pozicion të caktuar. Shë që nuk ka të thotë ule afer Zotit Basha, je me Zotin Basha. Se jo, më largë mund të kishe dikë tjetër, shë që nuk do të thotë mëse për këthek shu, absolutisht jo. Po për sepse mund gojë Zotit Bardi që është krevi grupit parlamentar për shumë partijës demokratike? Zotit ishte e për jo? Edhe njërë, Zotit Bardi nuk ishte, unë nuk, nuk ishte. Ishte. e di arsujem pëse nuk ishte. Unë di që Zotit Bardi ka marrë ftesë, Po, Por është po. mm -hmm. të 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 t Zotë Jagalliu, qëfar për realisht në partijin demokratike zyrtarë? Dukët s'ku janë kryuar dy rruj matë ju brënda, përveç asaj që ta shmë ajo ndarje me rrithem e limin. Ka një, në fakt, ka një përplasi i desh mbi mënyu mm -hmm. më në organizimit të Partisë demokratike. Unë nuk duha të vënë në pikpyti dhe nuk vënë realisht, me ajsa e një dhe një gjithë këta individ, kolegë të mi në këtë betej dy vjeqare, kunder, po themi, apo gjithë, duke ma përsyrë gjithë zhvillimet që ndodhën në partinë demokratike, nuk vas një pikpyti e rreth qëndrimit të tyre pro-amerikanë, qëndrimit të tyre për një parti demokratike, e cila duhet të shikoj vetëm për para dhe në njërë kategorike mos të kemi asiloj lidi me të shkuar korruptive ndajnë të këbashë. Tani, ajo të shka uh, në ndau një qëndrime dhe në mendime ishte mënyra organizimit. Një grupi me ndoj që do duhet të organizoj partia nga poshtë lartë, duke shkuar në seksion, grup seksion edukari dherë të kryetari. Një grupim tjetër me ndoj që nëse ne nuk kemi një individ, një kryetar, do jetë shumë i vështit për të mbledhur njerëzit më poshtë. Unë uh, kam qëndruar me mendimin që, uh, që do duhet që uh, pavarësisht nga poshtë lartë apo lartë poshtë formë organizimit, do duhet që në shtator të përmbyllet në mënyrë që në sesion e ri parlamentar, partia demokratike të jetë një parti e cila të ketë një kokë, sepse në gati një vite gjusëm kemi qënë me uh, një drejtim një pasur, të komanduar. Alibej. tjetë, Zotja Alibej ka, ka bërë një punë, po themi, ka mbajtur një peshtë i arzakonshme, por e kam fjarën të një kryetar i zgjedhur në mënyrë që të legjitimoj e, gjdo loj procesi dhe gjdo loj aktivitetit e partiz. Ne kemi qënë dhe jemi në kushte jo normale, në kushte emergjence, dhe në kushtet të tila pa tjetër që e, gjdo mendim që ti bën mund të keqë perceptojt apo mund të mendojt... pra, problemi mendojt... nuk është e kjo. Problemi ose pytje për të bërë pytje ndryshe. Disa deputeta aty për shumë e, ishim ose janë kunder garimit të, të zotit basha. Për shumë, në daljet në medjet, Zoti Bardhi thotë që unë nuk e njohë këtë proces, këto zgjedhje që, që po bëhen. Zoti Koreshi e kësha tha që nuk e njohë fare, Edhe pse do zgjidhet të basha e tjerë. Pra, kjo është i gjithë dh... ngërqi. Duam për nuk duam një individ të kanë mm -hmm. është dëshirë. Dhe unë do doja që ne të kishim këtu një, një meloni, të kishim këtu një, një personalitet tjetër, por ja që nuk e kemi. Problemi është në këta individ, në këtë situatë, në këtë emergjencë, në këtë realitet shqiptar, ku liderat fatkisisht janë vrarë politikisht nga, nga, nga drejtusit politik. Kemi, keni parju tek pësëja, të këpësëja të rritën në një, apo pëdëja, të këpëdëja të rritën në një, ju amë prerë kokat hera erësë, në momentin që, që që në këtë kontekst, <clears throat> ne nuk kemi një vënd të mbushu me alternativa, ku ti ke, ke mundësi zgjedhje, e para. E dyta, në, Zoti Bardhi, unë nuk e di që e ka me Zotin Basha, unë di që e, e ka, ka me procesin. procesin dhe Zoti Bardhi është në të drejtën e ti dhe është një, një, një alternativë, po themi, që të betë zjedhja nga poshtë lartë. Por nuk mund të shkojmë dhe të pretendojmë që shkojmë procesi është farsë apo procesi nuk nuk lenë. Dhe mbitë gjitha unë sot, mendoj që partijës demokratike i duhet dhe në fund gjithë kjo agoni. është njësoj si një, një, një pacient apo një individ që vete në spital në, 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 në koma, kur i thonë do duhet ajo, ajo ndima e par, ajo elektroshoku par, për të arisil në jetë, e pas të riorganizojt, pas taj të vetë bëja analizat dhe të bëj skanerin. Shqy që në këtë kontekst ne imë në situatë të tilë. Një... Po pra, po së në tukët si kur s'ka kar, pra, kjo është i gjithë problemi. Këtu është vra kar, po qëfar për ngonë këdo nga ne, që mendon... ndonë... Asi e dhjetë që fiton bashatë. Vetëm qopë se ne tani një pëjmë si kur s'kuptojnë. Edhe një, djetë që fiton bashkë, apo nuk djetë, pa tjetër që dhe kur ndeshen dy ekipe, Milan i me një të renditjes fundore të kampionat italian, ti parashikon se kur s'do të fitoj e para, por nuk e di rezultatin dhe se di se si që të do ndodhi. Mundësia është për gjdoj rezultati. E dyta, gjdo kush kishte të drejten dhe mundësin të kantidonte. Unë, zonja tabaku, zoti bardhi, Zoti Koreshi, Zoti Ali Beaj, kusht do? Dhe të gjithë ne nuk në pëngoj asë kusht në një vit vite gjysëm të të regonim një leadership të caktuar për të atrequr partin, por zgjodhëm një rrug tjetër, një rrug të, të qëndresës, po themi, në mënyrë konstante për të mos prishur e kulibrat më, për të mos su përbalur me mes demokratës për të kriuar në të reja. Ka për te që lue dhe... me, me, me dy porta në thonjësat, po, ta teme. To... Këto janë gjykime uh, që mund të duken nga uh, reagimet publike, por unë nuk di që në atë grupim të mathë deputetve që zgjodhen të jenë krasë qëtetet bashkuarat Amerikës dhe ato që fa qëtetet bashkuarat Amerikës kërkuan në përmjet ambasadores të tyre në Shqipëri, sepse shpesher individ sa aktuar përkthejnë fjallët e ambasadores i si personale. Unë nuk besoj që një vënd si Amerika superfuqi botrore mund të ketë luksi një ambasadore e këti vëndi të flasi publikisht në gjitha të shfar do, sepse të janë rekorde cila ngellen dhe ambasadoria e shtetet të bashkuara e ka paralajmëruar opozitën, e ka, ka paralajmëruar shqiptarët dhe demokratët. Jep një shënja, ndryshimi, ndryshet do të hani barë është një shprej e mirë me nduar. Unë e thash dhe e kam uh, analizuar si pas opinioni tim që ditë në parë që ajo e thakte. Ishte shumë e rënd, e thë në oborin pa, e një partje. A ju personalisht e keni bërë ve... distancimin që atë ditë, eh, në mëndin të uaj, kuptoak, po pa pasaj në levizit. Pa tjetër, unë nuk ka, e kam të pa negociushme që ndrimin tim në raport në linjë me ato të shtetëve bashkuarët Amerikës. Pse them këtë gjë? Sepse Shqipëria është një vënd aqë i vogël, sa pa mbështetjen e shtetëve dhe bashkuarët Amerikës, bashkimit e Europian, Britanisë madhe, uh, mund t'a aqua një dhe dhe, dhe, dhe të, po themi një, një deklarat jo, jo normale, por rezikon dhe eksistencën e saj. Që që në këtë kontekst, Ne mos të bëjmë si kur jemi të pavarur, mos të bëjmë si kur jemi një ishull në, në Azikundi jo, dhe nukijemi, kemi pavarësiton. Zjedje të reguan që shumicë është rithemelimi zgjedje, brënda opozitës flaskë. Zjedje të reguan që Ilir Meta me Sali Berishën morën 220.000 vota, bashkë me Dullin dhe me Nandokën, dhe Partia Demokratike mori 110.000 vota. Mos aroni që këto 220.000 vota u morën nga një fushat dy vjeqare e Zotit Berisha, intensive deg më deg, qytet më qytet, media më media, dhe këto 110.000 vota u morën në mënyrën më të heshtur të mundshme të partiz demokratike. Fakin pjesë nga ju s'dollën. Dhe, dhe, dhe ajo që është e rëndësishme që farë duan shqiptarët, nuk të siel në pushtet vota e strukturës e një partije, ndushe këshë marë të pushtet prej kohë, në pushtet të sill masa e shqiptarve. Dhe shqiptarët sot duen alternativë politike, duen ndryshime elitash, duen ndryshime ndimi. Nuk mund të themin e sot që në bas 30 viteve janë po të njëtët aktor alternativa e këti vëndi. Unë besoj forë që zhdo aktor politik në këtë vënd është shumë i rëndësishëm dhe ka uh, historinë e ti, të mira dhe të kështjat e ti, dhe do, nëse i dhimë se të partia demokratike, do duhet të kuptoj pozicionin e ti, ndoshta të bide një hapas, duke i dhe mundësim bashkimit të demokratve. Hapi pas është për Zotin Berisha, shtyr, vetë ma bëhet bashkimi. Po, unë kam kërkuar hapin pas të Zotit Basha e të Zotit Berisha që në filimet e vetë. Zotit Basha e bëri një hapas dhe do reqen që ndroj një vit e gjusëm Në ishte inexistent në, në aktivitetin politik a pra, pa, a publik tani, edhe njëtë. Ta një tine ti thua i drejtonte. Po mi të të them unë ty, ty të drejton fevziu nga aklani kotë. Kështu që partina i drejtonte. Këtë e thua ti jo jo, ja të them unë jo. Zoti Basha në një vite gjusë në unë të svidoj mm -hmm. publikisht kur, kur në as një rast qoftë në një deklarat, qoftë në një votim, qoftë në një akt politik, personalisht nuk ka patu një ndikim njeri të nëzirën tabulatat dhe të shikohet. Pra në këtë kontekst, Zoti Basha, për kundra zinja kemi kërkuar hajde, këtu fol, bëj betenjën të në politike, shfaqu, merë përsi për disa përgjësit që takojnë. Por Zoti Basha në gjukimin e ti, me ndoj që do duhet të ishte i trequr për të kuptuar ndosht të aji, si pas dekratave që ka dhenë, qëfar uh, është e mirë dhe e keqe për mënyrën e sjedhjes si së ti, apo e mire e keqe. Pra, kush është në, në të mirë të partizë demokratike dhe jo në të mirë të partizë demokratike, dhe për t'i lënë kosh shqiptarve, demokratve të gjukojnë. Dhe aje bëri hapin e ti, aktin e ti. Nërko, zoti Berisha, jo, nuk e bëri atere, nuk e bëna astani. Kur shqiptarët kanë të reguar me votën e tyre, që nuk e duan, sepse Ani... nuk nuk me gjithë, me gjithë, gjith, është e një gjithë të që duhet të sjaruat. Partia Demokratike në gati 90% të bashkive nuk nëzori kandidatë dhe kanë bështetur me të gjitha forcat e veta kandidatin e nëzirë nga primaret. Ju apë e vlorës. Dhe me atë vullin që përmëndin këta të partisë demokratike, janë vendosur të gjithë komisionerët, të vëzhgusët, që i takonin uh, po themi... E ka marrë nga përdoja. Pa tjetër, nuk ka së diskutimi. Dhe këte kemi bërë, sepse në fundë në ditës jemi demokratë gjithë, kemi bërë beteja të përbashta, Kështu që po prap, kjo nuk nuk doli fituese, nuk rezultoi fituese. Kjo do të thotë që dyshen klasike Meta Berisha shqiptarët nuk e duan. Duan një alternativë të re. Ishin mbi 200.000 shqiptar, 200.000 shqiptar që nuk dolën në votime, të cilët kishin votuar Partinë Demokratike 2021-shin. Ndaj është koha për të reflektuar dhe jo për nxituar. Po prap, po bashkimi ka një kusht, që është zoti Berisha thënë. Po patjetër. Nëse do duhet të jesh, shikoj, Vi, uh, sh, analizoni, analizoni nga dita e parë, deri sot, nëse kjo grupim nga pikpamja ndërkomtare, se ti së mund të bësh, orë ti mund të bësh dhe kryetarë kryeminisëm, e këthejmë në komunizm gjënë, dhe e themi luft me Britaninë, luft me Amerikën, luft me këta luft me ata dhe qëndrojmë, nuk është problem. Ajde të të mbajmë radhën të këtë dyqani bukës e të këthejmë si në nën vjetën, të lajmi të shtunë në vetëm. Shqy që në këtë kontekst, uh, ajo të shka dua sot, në 2023 në është një zhvillim në mënyrë të, të pandër prerë, kra për kra këtyre alade strategjikë dhe ata kanë dëshmua në të gjitha aktivitetet tyre zyrtare dhe jo zyrtare për jashtimin pa kushtet të këti grupimi. Ska qënë kur pjesë, nuk kanë qënë. Kjo është ësht simbol, është shënjë, është, shënj, është mesaj i qartë, i hapur, dhe jo e të mesaj, por dhe e thënë me goj publikisht dhe me akte. Ha? Kuptonë këshu që, që në këtë kontekst, ajo të shka shqiptare do duhet të bëjnë, ajo të shfar do duhet të bëjnë, ajo të shfarë... <coughs> dhe Ta individ do duhet të bëjnë është të mbështesi një klasë të re politike duke qëndruar po aty dhe duke dhe, dhe në kontribut në tyre për të vijuar rukëtimin kjo klasë e re, sepse është e pa mundur në rëtil që të mos shkullesh nga një vënd dhe të kërkosh të kesh gjithmon të njëti rezultat kur kone e ke kundur, të vërtetën e ke kundur, ke dhe botën Ta mm -hmm. uh, Taulen Bala, që është kërë grupit parlamentar të Parti Socialistë, është shprejt dje se ne do kemi dhe votat e opozitës për disa që duen mbi 90 uh, vota, sepse mbi 84 vota, do më thënë, kemi afërstisht 90 dhecaj për uh, ligjin për dosët e sigurimit, për uh, ilustracionën që është, se me detaj duhet e dishti. Uh, tjetër tha, uh, mos gaboj për avokatin e poplit që duen votat dhe disa ndryshime për ligjin për presidentit. Shpesh ju akuzojnë pjesa tjetër, e themelimit se uh, ju bashkoni Shka, votat thot me, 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 me majoranse. Taulan Balla thot shumë shumë për Sali Berishën, kuptonë? Tani, o do i marim të vërtet a gjitha të i thot të Aulandë Bala, o zot Po në disa ligje votat i kanë dalë të Aulandit, nuk është se i thot kotë. Nuk është që i kanë dalë. Partia Demokratike ka votuar dhe do votoj mm -hmm. gjdo ligjë që ka të bëj me parimet e saj. Hapja e dosjeve. Pra do e du... votoni. Hapja e dosjeve. Do duhet a kishtë e bërë Sali Berisha në 91, në 92, në 93, në 2005, në 2008, në 2008, në 2008, në i në 2008, në 2008, në 2008, në 2008, në 2008, ta kërkoj dhe ta votoj ta Oland Balla e mos ta kërkoj dhe ta votoj foltoria. Pra, këshu që të kuptojmë pak një gjë. E dyta, uh, avokati popullit në diskutimet të cilat janë bërë dhe në traditën politike të Shqipëris, i ka takuar gjithmonë opozitës. Dhe kjo nuk është qudi. Si mund të jetë qudi, kur dhe kur ka qënë partia demokratike në pushtet, avokati i popullit i zhëdhën opozitës. Të pjusin vetën këta që akunzojtë sot të foltores, si a kanë dhënë votat Në, në periudën kër partia demokratike ka qënë në pushtet pro, i të zani, pro, pro, propozimit të parti socialiste. Që ishte si propozimit pësës. Po pra, pra, këto janë, janë um, shashka, janë element mediatik për të uh, dyzuar ata antar, ata qytetar të cilët ose nuk uh, e kanë uh, të mirë memorien politike, ose dëgjojmë politikë për qështë editore. Po që ligje për ndryshimet për prezidentë e rubrikës, që, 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 që përfshimë të informacion? Jo, për këtë nuk kam informacion të detajuar, gjdo që ndimi partijës demokratike është bërë publik. Që që në këtë kontekst, partijës demokratike ka votuar qdo dhe do votoj qdo gjithë që ka të bëjmë e parimit e saja. Por mund të bëjmë pëtje dhe ti si gazetar mund të verifikosh, të abëshë emision dhe qanë. Mm -hmm. Kush nga deputetet nuk e votoj, nuk e votoj raportin për incineratorët? këta të rrisë e Pa të të tjetër. Nuk e votuan? Kushtu nuk e votoj. Apë futu në faqën e kuvëndit, ke e mërë mbi e Dhe kush deputet nuk voton, nuk voton grup, themi reformën për pagat, i cili është i vonuar dhe Partia demokratike ka propozuar që në shtator të torë të 2021-shit, kur hyrin parlament, bëjmë një propozim në për e barës fiskale, për ullin e, uh, e të vëshës produkteve të shportës, për rritin e pagave të pensioneve tjere tjerë. Dolën në parlament, thanë do votojmë kunder, dhe sot marim pagën. Pra, kushë shë moralshme? Një njëri që delë dhe mbronë pomo, pagat në Shqipëri do duen të rriten për të gjithë administratën publike, dhe ka një rarki pagash. Dakord? Tani, këta deputet të cilët kundështuan dolnë dhe thamë bëmë populizmin, ta sot e marin, marin pagën në bank, po të jetë të dalën e të thonë, këtë në do të këtejmë brapsh, se nuk e duham, nuk e votuam. Shqy që, ndashë në ertil, politika hedhë kocka për konsumin e përdiqëm publik dhe mosaro që e, sot kush ka 30 vite në politikë, kush ka që në dhe kush është kush janë ata individet të cilët janë bashkuar uh, politikës, rrisht azi për të uh, bërë një ndryshim a sa ata, ata e mendojnë të gjë. Kjo është shumë e rëndësishme për ta kuptuar publiku. Me 29 korik, Basha rizidhet sërish kërëta i partisë demokratike. 29 korik ka zgjedhja, se kush zgjidhet është diskutim tjetër. Unë ju a thashe dhe njerë, ka një uh, pritëshmëri, sepse ndeshet për balet një individ si Zotin Basha me një uh, individ si Zotin Hani, ku kuotat më të larta për të fituar, pa tjetër që ka Zotit Basha. Sigurisht. Zotit Agali, unë ju falenderoj për kohën. Falemderi dhe ju për si. përftesë. Falemderi. Ishim e Ishi deputetin e partisë demokratike, Arbi Agaliu, diskutuam pra për situatën politike në vënd, por sigurisht edhe për partinë demokratike. Ndërko, do të shkojmë në këto momente në një inspektim që është duke bërë kërë bashkjaku i tiranës në shkollën Musine Kokalari.